A do të lejohet kandidimi Tom Doshit në zgjedhjet e 25 prillit, vjen reagimi Ramës pas paralajmërimit të Yuri Kim. Kryeministri Edi Rama u pyet lidhur me faktin nëse në zgjedhjet e 25 prillit do të lejohet ose jo kandidimi Tom Doshit. Rama tha se nuk ka ndërmend të jap përgjigje sa herë që do të pyetet lidhur me diplomaten amerikane, ndërsa akuzoi mediat se i kanë keq përdorur deklarimet e tij, duke krijuar një situatë të paqenë. Nuk ka nevojë që të më kujtoni ambasadoren lidhur me zbatimin e detyrave të mia si kryeministër. Mos e përdorni ambasadoren si karem për të krijuar gjëra të paqëna, ka thënë Rama.